Visiano Ksenaj, mirë se erdhe në E, mirë se u gjeta, guys, e, come on! Tani futesh në botën e artit me dy foto në Instagram. Dikur ka qenë më e vështirë në Po te Portokallia? Portokalli, më pren nga transmetimi. E vetmja konfrontim me në atë E kohë me kuptoj. Altinin, më tha që ti s'mund përdorësh aty, sigurisht që do ta fshija. E Julit dhe Albanët, ata nuk të lejonin futeshe në dyshin e tyre, dhe ata kanë qenë shumë të ashpër. 2XL-ja iku në periudhën më on top të saj. Na ka ngel peng. Klanifornia u mbyll për një dhe për të vetmen arsye, ishte një emision. Ardhja në Top Channel për mua ka qenë një gjë totalisht ndryshe. Portokallia ka qenë si Big Brotheri që bëhet sot me debate, konflikte. Fiks. Po tani bie që iku Altini dhe problemet u zhdukën? Dhe automatikisht faji mbetet atij. Monika Kryemadhi lot në këtë film. Sa roli ka Monika Kryemadhi? Ke thënë që nuk ke punu, nuk ke pranuar të ishte filmi i Ermalit për shkak të pagesës. Zbulo sot shifrën e saktë që dohet pagueshe ose ha specin. Sigurisht që do e them u fut një gjoks. Mas ja 3 minuta shiri zysha.